flet për një paqe e madhe realizohet në një tavolinë, thotë ky. Duke kuptuar që procesi historik i Kosovës ka mbaruar më përpara. Ata që duan ta kthejnë në tavolinë çështjen e paqes, janë pikërisht Putini edhe Vučić i Zoti Rama. Edhe për këtë duhet ta kesh të qartë, sepse procesi historik i Kosovës ka përfunduar plotësisht dhe nuk mund të kthehet prapë ose të shfrytëzohet në një tavolinë paqe që ka qenë interesi jot për të rikthyer dhe sakrifikuar Kosovën brenda politikës tënde dhe të Vučićit, që kërkoni të realizoni atë marrëveshjen e paqësore Gjermani-Francë. Përkundrazi, kjo është një thik pas shpine ndaj Kosovës dhe nuk mund të trajtohet nga kryeministri shqiptar.